Një fëmijë vetëm 14 vjeç, i kaputet jeta në mes nga goditjet e thikës në një konfrontim me një bashkëpërfshtatar. Një tragjedi ku të gjithë të implikuarit janë viktima të neglizhencës dhe sistemit. Vdekja tragjike e adoleshentit Martin Cani rënditi nga themelet shoqërinë dhe institucionet. Ende pa u harruar vrasja e 15 vjeçarit me thikë në një ngjarje thuajse identike pranë shkollës. Të pathënat e ngjarjes, akuzat e forta për tentativën e shmangjes së përgjegjësive të plota, dosje hetimore dhe dokumentet spitalore. Një dokumentar që shkon përtej ngjarjes tronditse dhe zbulon pasiguri në shkolla ku gëlojnë palishmërit, sherrët, bullizmi, depërtimi i sendeve të ndaluara dhe drogës. Asgjë nuk mund të jetë njësoj për nxënësit e shkollës Fanoli pas tragjedisë që i mori jetën Martin Canit 14 vjeç. I dashur Martin, fjalët nuk mund ta përshkruajnë dhimbjen që kam ndier këto ditët e fundit. Na mungon të gjithëve shumë. Të qeshura dhe shakat e tua, më duket sikur do të dalë në pushim të gjatë e të shoh ty duke qeshur me shokët e tu. Tani nuk kam më frikë të vdes, sepse di që kam një angjëll aty lart. Vetëm pak metra pas shkollës, aty ku mbeti vrar Martini, që rinjtë ende ndriçojnë. Ky cep i fshet është kthyer prej ditësh në një vend pelegrinazhi, jo vetëm për nxënësit e kësaj shkolle. Muret e vjetra të pallatit janë mbushur me deklarata dhimbje nga bashkëmoshatarët e të miturit. Duket sikur secili ka zgjedhur një mënyrë të veçantë për ta kujtuar. Dikush ka lënë biskota, dikush monedha, një tjetër mbajtës e Chelsea. Ka nga ta që kanë zgjedhur të flasin nëpërmjet letrave. Por më dole para me dorën në plag, lëkurën e zverdhur e sytë të tmerruar, e dija se diçka kishte ndodhur. Griva në vend, u paralizova. Më fal, po sikur të çan në spital me makinën e babit. Më fal, e di që mund të të shpëtoja, po sikur edhe ta provoja. Më dole mbrëm në ëndër, nuk më fole. Kur u zgjova, fillova të qaja sepse kuptova se e vetmja mënyrë që mund të të shikoja përsëri që e nëpërmjet ëndrave. Këto letra tronditse shprehin jo vetëm dhimbjen, por edhe momentet nga ngjarja që kaputin mes jetën e një fëmije 14 vjeç. Çaste tronditse për dëshmitarët që ishin po ashtu fëmijë. Të pash kur re në tokë duke rënkuar nga dhimbjet, duke rënkuar për ndihmë. Shumë njerëz mund të ndihmonin. Një prej tyre isha edhe unë, por kishim frikë. Gjithçka ndodhi kaq shpejt. Ky parakalim në eshtje bëri bashkë qindra qytetar nga i gjithë vendi, që u përgjigjen thirrjes për marshimin në kujtim të Martin Canit. Një tjetër viktimë e historisë është edhe autori i akuzuar direkt për krimin, që po ashtu është veç një fëmijë. Veç rëndesës së akuzave, ai mori dhe një plag në krah. Fatmirësisht, Luis Meqja, shoku i Martinit të ndjer, e kaloi rrezikun për jetën. Personat e tjerë të përfshirë në përleshje, fatmirësisht, kanë shpëtuar pa dëmtime serioze. Pikpyetjet në lidhje me situatën janë të shumta, por Inside Story do të ndërtojë një kronologji të plotë të vrasjes, bazuar tek dosja hetimore dhe provat, duke lënë menjan dëshmitë emocionale që kanë qenë me shumicë pas tragjedisë.
Rreth orës 13:10 minuta në rrugën Qemal Stafa rreth 200 deri në 300 metra larg shkollës Fanoli, janë konfliktuar 3 shtetas të moshës 14 vjeç, si pasojë e dëmtimeve të marra gjatë konfliktit ka ndëruar jetë njëri prej tyre, ndërsa tjetri ndodhet në spital në kujdesin e mjekëve. Ky ishte informacioni i parë i policisë. Deri në ato momente ishin identifikuar vetëm 3 persona. Ata kishin plagë të shkaktuara nga mjet prerës thik, konkretisht viktima Martin Cani, shoku i tij Luis Meçja dhe autori Mario Përleshi. Pas raportimit paraprak, policia zgjeroi rrethin adoleshentëve të identifikuar si të përfshirë në konfrontim. Kjo u zbulua në proces verbalin e nënshkruar disa orë pas raportimit paraprak të policisë, oficeri policisë gjyqësore Igli Mollaj. Dokumenti mbante orën e artimit 19:30 e datës 18 nëntor. Rreth orës 13 pranë ambienteve të shkollës 9 vjeçare Fanoli ka ndodhur një konflikt për motive të dobta ndërmjet shtetasve Marcel Cina, Luis Meçaj dhe Marin Cani kundrejt shtetasve Mario Leshi dhe Kledion Bekaj. Nga ky konflikt janë plagosur shtetasi Luis Meçaj dhe Martin Cani, ku ky i fundit ka ndëruar jetë për shkak të goditjeve që kishte marrë. Pas këshyrjes së kamerave të sigurisë dhe dëshmive, policia zbuloi se në konfrontim ishin përfshirë në fakt 9 nxënës të shkollës. Pra kemi të bëjmë me shumë persona të përfshirë në ngjarjen e rëndë që tronditi të gjithë shqiptarët. Emrat e të gjithë personave të përfshirë në konflikt pasqyrohen në dosjen hetimore që Inside Story disponon. Shtetasit e identifikuar nga policia Martin Cani, Mario Përleshi, Kledon Bekaj, Luis Meçja, Marcel Cina, Armand Marku, Klevis Tema dhe një person tjetër kanë shkuar në vendin ku dyshohet se ka ndodhur goditja mes viktimave Martin Cani dhe Luis Meçja, e cila nuk fokusohet nga kamera. Pra momenti i goditjeve fatale me thik nuk fiksohet nga kamerat, pavarësisht konstatimit me pamje të gjithë dinamikave të tjera. Babai Luis Meçajt, Tiqiriu, në daljet e tij publike në Top Channel, por dhe në media të tjera, vendosi theksin te prania e një adoleshenti tjetër në sherr. Tiqiriu bazuar nga proces verbali, po citoheshin emrat e 5 personave të pranishëm në ngjarje. Bëri thirrje publike që policia të arrestonte shokun e Marios, Kledion Bekajn, si të përfshirë në sherr. Policia e shtetit, me një reagim publik, rrëzoi pretendimet për pjesëmarrjen e një personi të dytë në krim. Këtu duhet ndarë pjesëmarrja në konfrontim ku ishin 9 persona dhe përdorimi i thikës. Pra blutmohojnë që të ketë autor të dytë që ka përdorur thik, duke kujdesur të vënë duke edhe tok fjalshin deri në këto momente të hetimit. Policia e shtetit disponon dëshmi të personave të përfshirë në konflikt dhe pamje filmike në afërsi të vendit të ngjarjes ku ka ndodhur tragjedia dhe në kushtet e ndalimit ligjor për publikimin e tyre. Informon opinionin publik se nga hetimet e deritanishme nuk implikohet një autor i dytë i përfshirë në këtë ngjarje. Reagimi i policisë së shtetit për përgjigjëstrimin e rastit acaroi më shumë situatën e familjes Meçe. Luisi reagoi nga spitali, duke shpjeguar ngjarjen edhe një herë dhe duke theksuar praninë e një autori tjetër në skenën e krimit. Në raportime të shumta, hidheshin akuza se po fshihej emri një personi tjetër të përfshirë i quajtur Kledion Bekaj. 14 vjeçari është djali i Nevila dhe Maksim Bekajt. 2 persona me pozitë mjaft të rëndësishme në radhët e drejtësisë së re. Maksimi punon si hetues i byros kombëtare të hetimit, ndërsa Nevila specialiste e regjistrave pranë SPAK. Në fakt, siç zbuluam edhe më sipër, emri 14 vjeçarit Bekaj është pasqyruar në dosjen hetimore si pjesëmarrës në konfrontim. Ai ka qenë aktiv në sherr dhe madje ka pësuar dëmtime. Por me provat e siguruara deri më tani, nuk ka të dhëna, nëse veç autorit Përleshi ka persona të tjerë që kanë përdorur thik. Është bërë këshyrja jashtme të miturit Kledion Bekaj, ku vihet re se ka një gjatësi 170 cm. Në mollzën e djathtë të fytyrës vihet re një dëmtim ngjyrë mavi, me përmasa 0.7 me 1 cm, e shoqëruar me një njoll me ngjyrë më të errët dhe fryrje e enjtje në madhësinë e një kokër are.
Por sa i përket ndikimit që mund të jetë një person i cili ka bërë ndikim, ajo ngjerët për të parë, nuk mund të flitet deri tani që të jemi në këto kushte. Referuar dosjes, grupi hetimor ka sekuestruar celularët e adoleshentëve të përfshirë në sherr, konkretisht Luis Meqjas, Martin Canit, Kledion Bekajt dhe Marcel Sinës. Verifikimi i komunikimeve pritet edhe më shumë dritë për bisedat konfliktuale në rrjetet sociale. Pavarësisht akuzave dhe deklaratave kontradiktore, është fakt që siç zbuluam nga dosja hetimore, momentet fatale të goditjeve me thik nuk janë fiksuar nga kamerat. Kjo le të hapur mundësinë e përdorimit të një thike të dytë në ngjarje apo të implikimit të ndonjë adoleshenti tjetër. Po referuar kryqëzimit të marrjes dhe rimarrjes në pyetje të adoleshentëve, nuk ka të dhëna që të vërtetojnë se një person i dytë ka sulmuar me thik veçmarrjes. Nga pamjet filmike në vazhdim në orën 12:07 minuta, shihen personat e lartë përmendur duke e vrapuar për në drejtim të rrugës që erdhën, dhe konkretisht shtetasit Kingston Corby ka në dorë një çantë shkolle, duke u ndjekur më pas nga shtetasi Armand Marku. Shtetasi Martin Cani është duke vrapuar e mban dorën pranë gjoksit të majt. Shtetasi Marcel Sina, gjatë kohës që vrapon, mban dorën e djathtë në xhepin e pantallonave. Më pas shfaqet shtetasi Kledion Bekaj dhe Luis Meqja, duke vrapuar paralelisht. Pas tyre është duke vrapuar shtetasi Mario Përleshi. Në cep të pamjes duket shtetasi Klevis Tema duke ecur. Por elementet kyç janë deklaratat e personave që kanë ndjenë për ngjarjen. Bazuar relacionit zyrtar të çështjes, kaq është fokusuar nga kamerat e sigurisë. Megjithatë, policia reagoi sërish duke konfirmuar bindjen se nuk ka autor të dytë. Por deklarata përmban një kontradikt që bie ndesh me atë që thuhet në dosjen hetimore se në vendin e goditjes me thik nuk ka kamera sigurie. Nga veprimet hetimore të deritanishme, veprime të cilat janë të bazuara në prova të pakontestueshme, rezulton se kemi të bëjmë vetëm me një autor, përshkruar edhe në komunikatat e policisë së shtetit dhe regjistruar në materialin filmik të ngjarjes, të cilin ligji na ndalon ta publikojmë për shkak të sekretit hetimor. Ekspertët i shohin deklaratat e policisë të nxituara dhe me ngjyrime politike. Janë deklarata të cilat jepen më tepër duke qenë në trysni policia nga shoqëria, nga protestat, apo ndoshta edhe nga mediat. Në momentin që dosja ka kaluar për hetim në prokurori për veprime të mëtejshme, është prokuroria e cila duhet shprehet me deklarata zyrtare. Vënia në trysni e organizatës policisë për të marrë një deklaratë dhe për t'i dhënë shpjegime qytetarëve, normalisht do të çojë gabime dhe në keq interpretime. Nuk është gjetur arma të cilën është kryer vepra penale. Kjo mund të jetë një rrethan lehtësuese për sa i përket personit, sepse nuk mund të akuzohet për diçka të cilën nuk mund të sigurohet, nuk mund të gjehet si provë. Mes pikpyetjesh të shumta, Gentian Seriani, avokati i Luisit, thotë se do të realizojmë privatisht një ekspertizë të miturit. Deri më tani ne nuk kemi marrë një akt ekspertize të kryer nga ana e institucioneve përkatëse. Ne kemi kontaktuar një ekspert privat dhe jemi duke bërë akt ekspertize private. Inside Story zbulon kartelën mjekësore të lëshuar nga spitali privat për autorin e akuzuar të ngjarjes, Përleshaj. Në kartel dalin në pa disa detaje mjaft interesante, ku specifikohet plaga e marrë nga autori dhe rekomandimi i mjekut. Gjatë qëndrimit në spital, pacienti observohet për ndonjë infeksion të mundshëm të plagës. Mjetprerës i suspektuar i kontaminuar. Nëpërmjet analizave, ekzaminimit dhe mjekimit lokal të plagës, rekomandohet të hiqen suturat 14 ditë nga interventi. 3 javë interventi rekomandohet nga heqja e gipsit. Pas 3 javësh të fillojë rehabilitimin. Kjo është kartela zyrtare e spitalit. Ajo është pasqyruar edhe në dosjen hetimore. Aty zbulohet edhe një dhënë mjaft e rëndësishme, që tregon se Mario është vetë plagosur me thik në konfrontime sipër. Mario Përleshi është shtruar në këtë spital me diagnozën e trauma prerëse në dorën e majt dhe tek pjesa e historisë së sëmundjes përshkruhet se pacienti vjen në urgjencën e spitalit shoqëruar nga familjarët e tij, pasi ka ndodhur një sherr në shkollën Fanoli. Referon se 4 veta e kanë goditur me grushte në kokë, është rrëzuar dhe më pas ka nxjerr thik dhe ka prerë veten pa dashje. Autori dyshuar i ngjarjes qëndroi 9 ditë në spital privat dhe më pas
u dërguan në institutin e të miturve në Kavaj. Ati është hospitalizuar menjëherë duke qëndruar në infermeri. Gjendja e tij fizike dhe psikologjike paraqitet e qëndrueshme. Deri në këto momente që flasim, ka një kundërthënie ndërmjet deklaratave të policisë dhe Luis Meçës. Tashmë do të jenë veprimet e prokurorisë dhe ekspertiza e plotë që mund të hedhin më shumë dritë. Nuk është se është rast i lehtë, është rast kompleks, është rast që ka dinamik brenda, do të ketë shumë personazhe për sa i përket pjesës së hetimit. Mario Përleshi u njoh me masën e gjykatës së Tiranës së arrest me burg. Pavarësisht atyre që janë thënë deri sot, Mario nuk ka dhënë asnjë dëshmi për ngjarjen. Deponimi i tij konsiderohet një prej momenteve më të rëndësishme në hetimin e kësaj tragjedie. Prindër si unë largohen për ditë nga Shqipëria dhe një nga arsyet kryesore janë fëmijët, e ardhja e fëmijëve, jo se i mungojnë të mirat materiale apo sikur pretendojnë që do kenë një jetë më cilësore kur ikin jashtë, përkundrazi do vuajnë më shumë. Tragjedia e Martinit 14 vjeçar duket një kopje e tragjedisë së vitit 2023 në Gramsh, ku nxënësi 15 vjeçar Fation Bici u vra me thik nga një bashkëmoshatar i tij. Fationi ndërhyri për të mbrojtur kushëririn e tij në një sherr në rrjetet sociale, por u godit me thik në zemër njëjtë si Martini. Nëse shoqëria e ka lënë pasta të ngjarje, familja Bici nuk mund ta lërë kurrë. Kjo edhe për pretendimet rreth asaj që luhet në shkallët e drejtësisë. Dënimin që morën 4 autorët e mitur nuk e ka shuar dhimbjen. Nga 70 vite burg në total që u vendos nga gjykata, ata u dënuan përfundimisht me 46 vite e 6 muaj në total. Autori kryesor, ai që goditi me thik, Ergi Karaj, u dënua 27 vite, por do të vuajë 18 sipas gjykimit të shkurtuar. Kjo ka sjellë kundërshtit e familjes së viktimës. Në një takim që Isa Histori ka pasur me familjen Bici, ata shprehen të irrituar për këtë vendim dhe tashmë ka nisur betejën ligjore. Kjo bazuar edhe në praktika të ngjashme në të shkuarën. Nuk duhet të pranohet gjykimi i shkurtuar, pra kërkesa për gjykim të shkurtuar ku bëhet fjalë për persona edhe nëse janë të mitur, po nëse bëhet fjalë për persona të cilët të kanë kryer vepër penale, vrasje në rrethana cilësuese që masa e burgimit mund të jetë edhe burgimi i përjetshëm. Bazuar në nenin 403 të kodit të procedurës penale, gjykimi i shkurtuar nuk mund të zbatohet për vepra penale, për të cilat parashikohet dënimi me burgim të përjetshëm, kategori ku bën pjesë edhe vepra për të cilën akuzohet i mituri në rastin e Gramshit. Mirë po as vetë ligji nuk është i qartë dhe lë hapësirë për interpretime. Përcaktimi sipas kodit penal, vrasje në rrethana cilësuese të miturit, ka parasysh kur vepra penale kryhet nga një i rritur. Kjo ka sjellë që edhe vetë gjykata e lartë, së paku në 2 raste, të marrë vendime të ndryshme. Nëse duhet pranuar, gjykimi i shkurtuar në rastet kur krimi kryhet nga të miturit. Në lidhje me implementimin e gjykimit të shkurtuar, nëse kodi tjetër i procedurës penale ndalon kriterin e të aplikuarit të gjykimit të shkurtuar, atëherë do të jetë një kriter ndalues dhe për këta të mitur, të cilët do të kenë një shkelje ligjore. Procedura është përcaktuar që nuk mund të pranohet gjykimi i shkurtuar, por më pas masa e dënimit është përcaktuar qoftë në kodin penal, po qoftë në kodin e drejtësisë penale për të mitur, që nuk mund të jetë më shumë se sa 12 vite për një vepër penale. Në tetor të vitit 2018, Florian Gega, 17 vjeç, nga fshati Dërmëna si Fjerit, vrau me thik një të mitur 16 vjeç. Gjykata e dënoi me 12 vite burg për vrasje në rrethana cilësuese, duke refuzuar gjykimin e shkurtuar. Çështja u ankimua nga mbrojtja e autorit në gjykatën e lartë, e cila e rrëzoi pretendimin për të përfituar nga gjykimi i shkurtuar. Në kushtet kur nuk ka një vendim unifikues ose njësues të gjykatës së lartë në drejtim të zbatimit të gjykimit të shkurtuar për të miturit në konflikt me ligjin për veprat penale që parashikojnë dënimin me burgim të përjetshëm, gjykata çmon se pritshmëritë e kërkuesit për pranimin e kërkesës për zbatimin e gjykimit të shkurtuar nga gjykata e lartë janë të pabazuara. Por gjykata e lartë ka dhënë edhe 2 vendime kontradiktore. Në një tjetër vendim të vitit 2022, po sërish një mitur vrau një të mitur, gjykata e lartë ka pranuar gjykimin e shkurtuar për të njëjtat rrethana, duke mos unifikuar vendimin.
a kemi ne infrastrukturë që të gatshme në shoqërinë shqiptare që ta implementojmë këtë kod drejtësisë penale për të mjetur dhe a zbatohet në mënyrë të rregullt dhe nga kush kontrollohet zbatimi i kodit drejtësisë penale për të mjetur. Gjë që mua nuk më rezulton si e tillë që të jetë zbatuar në mënyrë të rregullt dhe të jetë infrastruktura e duhur për të aplikuar këtë kod drejtësisë penale për të mjetur. Pas vendimit të gjykatës kushtetuese, në korrik të vitit 2024, gjykata e lartë bëri vendim unifikues, sipas të cilit nuk pranohet gjykimi i shkurtuar kur parashikohet burgimi përjetshëm. Por ky vendim nuk është zbardhur ende. Tani vendimi njësues përcakton qartë që duhet të mos pranohet më gjykimi i shkurtuar. Në sentencën e tij, Kolegji Penal la në fuqi një vendim të gjykatës Apelit të Shkodrës, e cila kishte refuzuar kërkesën për gjykim të shkurtuar të një personit akuzuar për një vepër që dënohej me burgim të përjetshëm. Në kohën e kryerjes së krimit, autori ishte i mitur. Edhe në këtë pikë, ekspertët kanë qëndrime të ndryshme kur vjen puna tek dënimi i të miturve. Një pjesë e juristëve thonë se sipas këtij vendimi, autorët e veprave penale që kanë dënim maksimal burgim të përjetshëm nuk mund të përfitojnë gjykim të shkurtuar, pavarësisht se në kohën e kryerjes së krimit të rënd kanë qenë të mitur apo madhor. Të tjerë ekspertë mendojnë se vendimi i gjykatës së lartë nuk e zgjidh se çfarë ndodh kur i mituri vret të miturin. Ekspertët e ligjit shpjegojnë se pavarësisht ndjesive, procesi nuk bëhet që të shpagohet viktima, por që autori të marrë dënimin e merituar dhe të drejtë. Rikthimi te betejë në drejtësi për rastin e Fation Bicit shërben për të kujtuar se këto tragjedi nuk meritojnë vëmendjen vetëm në momentet e para hetimore, por edhe në shkallët e gjyqësorit si një reagim për të shmangur thellimin e konflikteve. Tashmë, rasti vrasjes së Martinit rikthe në fokus debatin nëse duhet pranuar gjykimi i shkurtuar për këto vepra apo jo. Favorizimi i cili jepet në raste të tilla është pjesa e kodit penal për të mitur. Nga të gjithë favorizimet që mund t'i bëjë kodi penal, ai do të shkojë diku te 10 vjeç. Pas tragjedisë së Martinit, Inside Story zhvilloi një simulim në shkollat në Tiranë për të kuptuar nivelin e sigurisë. Ajo që konstatohet lehtësisht është se adoleshentët mund ta gjejnë veten shumë lehtë përballë tundimit të influencave të këqija. Thuajse në çdo gjimnaz apo shkollë 9-vjeçare shihet prezenca e tabakove apo marketeve që lejojnë të miturit të blejnë duhan, alkool, vape dhe snus. Policimi në komunitet duhet bërë më efektiv dhe më i plotësuar për sa i përket rasteve të cilat ndodhin në institucionet arsimore. Ekipi ynë doli në terren nëpërmjet një aktori në moshë madhore të kamufluar si i mitur me çantë shkolle. Ai bleu pas një problem, cigare vape dhe snus. Si e? Ma bëj një vape edhe një snus, lutem. Ke snus unë? Snus janë ato me nikotinë, nuk e parasysh që mban këtu në vend cigares. Ajo sa kushtojnë ato atje lart. Ke fëmi? Një ma bëj një ma bëj. Kjo ngjarje tragjike ka sjellë në pa boshllëqe, shumë boshllëqe që mund të rregullohen pa ndonjë investim madhor në përmirësimin e situatës sigurisë në shkolla. Çfarë bëhet se? Ma bëj një vape mua edhe një snus. A ke snusë? Ma bëj laxhi blu edhe një kështu. Të gjitha këto produkte shihen thuajse çdo ditë në duart e adoleshentëve. Snusat kanë një përmbajtje të lartë nikotine, që mund të shkaktojë dëmtime të rënda tek adoleshentët, përveç varësisë që krijojnë ndaj tyre. Së fundmi, disa raste janë raportuar kur fëmijët kanë kaluar në gjendje të fikti. Unë gjykoj që ka dështuar komunikimi i të gjithë zinxhirit të interesit, komunikimi institucional edhe komunikimi midis prindërve. Një adult me rrezikshmëri të lartë shoqërore në moshën 11 apo 12 vjeçare kanë filluar të konsumojnë cigaret e para, kanë filluar të konsumojnë alkool, duke përshkallëzuar këtë abuzim pasaj me substanca të tjera narkotike. Do prindi është përgjegjës për fëmijën e vet, nuk mund të thotë unë dorëzohem. Tjetër problematik madhore për të rinjt është edhe ekspozimi i tyre ndaj armëve. Thotë shumë e lehtë të sigurosh thika, elektroshok, doreza e ekuri apo dhe armë të kalibrave të ndryshëm.
Këto mund ta bësh shumë lehtë online, pa qenë e nevojshme që të kesh dhe lidhje të nënveshme me element kriminal. Në një kërkim të thjeshtë në internet, arritëm të gjejmë thika të reklamuara me çmime të ndryshme, që variojnë nga 15 deri në 60 euro, njëjtë me thikën e gjaut të reklamuar nga Mario Përleshi në Snapchat. Inside Story e çoi në një tjetër shkallë ekspozimin e pasigurisë në shkollë. Si qihet në pamje, aktori ynë arriti të deportojë në ambientet e brendshme të paktën në 2 shkolla në Tiranë. Ai hyri pas një kontroll, ashtu si çdo fëmijë tjetër. Lehtësia për të futur në institucionet arsimore është alarmuese, pasi përvojën e tij mund ta kenë kaluar shumë individë të tjerë, përfshirë ata që mund të kenë një armë në çantë. Kjo ngre alarmin për të patur mundësinë e pajisjeve detektuese nëpër shkolla. Depërtimi i drograve nëpër shkolla nuk është një realitet i largët. Fenomeni u konstatua masivisht gjatë operacionit Tempulli. Ne kemi siguruar dosjet, po vihet re se si shpërndarësit operonin në shkolla. Në blerjet e simuluara është faktuar me video shitja pranë shkollave. Para derës së shkollës, bashkëpunëtori takohet me shtetasin e identifikuar si Olsi Nazifi dhe një person të seksit mashkull, i veshur me xhup të zi dhe pantallona xhinse blu, i identifikuar nga ana jon si shtetasi Ervis Mejdani. Në një tjetër moment në këtë dosje hetimore, që është vetëm një prej fraksioneve Tempulli, konstatohet një përgjim që zbulon se puna e shpërndarjes nëpër shkolla ishte pjesë thelbësore e aktivitetit. A e di si ishte? Piva dje me ato. Unë harroj në herë Facebookun ke laptopi, ke shtëpia, dhe harroj në herë aty hap. A kupto, prandaj. Po me Gritin, a ke fol për atë punën ke shkolla? Përgjime të tilla në dosjet Tempulli i gjen me shumicë. Pavarësisht të realizimit të aksioneve të përsëritura, shpërndarësit që prangosen u lën vendin disa të rinjve. Të dhënat tregojnë se fatkeqësisht numri të miturëve në konflikt me ligjin po rritet. Raporti vjetor i Prokurorisë së Përgjithshme tregon se për 4 vitet e fundit, 2941 të mitur janë proceduar penalisht për një vepër penale, ndërsa për 124 prej tyre është dhënë masa e arrestit me burg. Referuar strategjisë ndërsektoriale për të miturit 2022-2026, një nga sfidat që ka nevojë të adresohet është parandalimi i konflikteve të vogla. Ato janë të parëndësishme në dukje, por mund të përfundojnë në tragjedi si rasti Martinit. Për të arritur këto rezultate, strategjia parashikon që deri në fund të vitit 2026, 70% ose më shumë shkolla në zonat e targetuara do të kenë ngritur grupet e ndërmjetësve për fëmijët me përbërje të mësuesve, nxënësve dhe prindërve. Të dhënat e raportuara nga Ministria e Arsimit tregojnë se vetëm gjatë vitit shkollor 2022-2023 u raportuan 796 raste të dhunës fizike, 912 raste të dhunës psikologjike dhe 954 raste të bullizmit në shkolla. Një raport monitorimi i organizatës Qendresa Qytetare gjeti se ndryshe nga premtimet e qeverisë, oficeri i sigurisë mungonte në 54% të shkollave deri në pranver të vitit 2024. Duke qenë se arsimi 9-vjeçar është i detyrueshëm, nxënësit problematik në sjellje nuk mund të përjashtohen. Si pasojë, ata shpesh lëvizin nga një shkollë në tjetrën, duke marrë me vete problemet. Fëmijët i lëvizin nga shkolla në shkollë pa e ditur çfarë historiku ka një fëmijë, kur ai fëmijë mund të ketë qenë shumë agresiv, ka pas shumë probleme, edhe duke mos e ditur historikun e fëmijës atje ku po shkon, fillon nga e para me agresivitet, edhe nuk i jep as mundësi institucionale shkollës pritse që të reagojë dhe ta trajtojë ndryshe. Për të shmangur ngjarje të tilla, prindërit e konsiderojnë domosdoshmëri krijimin e një regjistri për nxënësit që kanë jo vetëm probleme në sjellje, por edhe probleme të ndryshme shëndetësore. Një regjistër i tillë do të ndihmonte të gjithë sistemi që këta fëmijë të trajtoheshin më mirë. Duhet edhe një buletin publik për gjitha shkollat. Shkolla të sigurta, një projekt i nisur në vitin 2018 mes Ministrisë së Brendshme dhe Ministrisë së Arsimit. Ka për qëllim krijimin e një mjedisi të sigurt dhe gjithëpërfshirës për nxënësit në të gjithë vendin. 6 vite pas nisjes së pilotimit,
ka arritur të sigurojë vetëm 240 oficerë sigurie në total, por në të gjithë vendin numërohen 1051 shkolla të arsimit të detyrueshëm. Gjatë një dalje publike, në fillim të këtij viti shkollor, Ministrja Rogerta Manastirliu ishte shoqëruar nga kryeministri Rama dhe ministri i Brendshëm Ervin Hoxha. Tha se oficerët e sigurisë ishin parandaluar qindra konflikte. Por cili është roli i oficerit të sigurisë? A mjafton vetëm një oficer sigurie në shkolla? Sipas Ministrisë së Arsimit, oficerët e sigurisë trajtohen dhe edukohen nga Akademia e Sigurisë për të përmbushur detyrën parsorë që ata kanë në shkollë. Gjykoj që nuk janë efektive në funksionin e vetë, qoftë oficeri sigurisë edhe psikolog, dhe nuk duhet t'i bjem qafë se kjo nuk do të thotë që nuk janë profesionista, por nuk janë njerëz të mirë. Nuk janë efektive sepse të parë për mua, si një prind që jam i angazhuar në jetën e fëmijëve në mbarvajtjen e tyre në shkollë, unë nuk e dija që ata ekzistonin në shkollën e fëmijës tim, derisa u thirr një takim emergjent nga kryetarët e klasave të prindërve dhe morën vesh që paska 2 psikolog shkolla që plotësojnë kushtet e standardit, ka një oficer sigurie. Ky është një njoftim i Ministrisë së Arsimit për hapjen e konkursit për oficerët e sigurisë në shkolla. Oficeri i sigurisë ka një listë të gjatë detyrash që duhet të kryejë për të parandaluar konfliktet apo identifikuar edhe rastet abuzimit me lëndët narkotike. Sipas përcaktimit, mjafton që ai të ketë një diplom të ciklit të dytë në fushën e edukimit, drejtësisë dhe shkencave sociale për të bërë oficer i sigurisë, duke bërë të paqartë se çfarë aftësish i duhet për të identifikuar raste të tilla. Aq më tepër që në shkollat e kryeqytetit, ku në disa prej tyre numri nxënësve është mbi 1000. Për të mos folur për rastin e Martinit, që ndodhi në shkollën Fanoli. Ndërhyrja e oficerit të sigurisë nuk e zbuti konfliktin, pasi prindërit dhe policia nuk ishin njoftuar për situatën që çoi deri në përdorimin e thikës. Ngjarje e rëndë e ndodhur pranë shkollës 9 vjeçare Fanoli, tronditi të gjithë shqiptarët. Por nëse të gjitha instancat do të kishin vepruar siç e parashikon ligji dhe udhëzimet përkatëse, tragjedia mund të ishte shmangur. Një rol thelbësor dhe vendimtar ka shërbimi psikosocial në shkollë. Është specifikisht kompetencë e profesionit punës sociale ndër lidhja gjithë sistemit, është kompetencë identifikimi, është kompetencë vlerësimi, është kompetencë menaxhimi i rastit. Pra në këtë mënyrë do ishte ideale që të kishte një numër shumë herë më të madh punëesve social se sa janë aktualisht në sistem. Aktualisht janë diku tek 220 punëes social të cilët janë në sistem. Urdhri 313, datë 20 tetor 2020, që mban firmën e ministres së asaj kohe, Viskushi, specifikon se si duhet trajtuar një situatë në shkollë, si duhet vepruar që konflikti të mos agravojë më tej në dhunë. Rolin kryesor në menaxhim dhe koordinimin e institucioneve me njëri tjetrin e ka punojësi social, përgjegjësia e të cilit është vënia në dieni e shërbimit social në bashki, informimi policisë së shtetit, oficerit të sigurisë së zonës, oficerit të sigurisë në shkollë. Të gjitha këto institucione duhet të bashkëveprojnë dhe të gjejnë shkakun e konfliktit nga buron dhuna. Punojësi social mund të shkojë në familjen e nxënësit dhe të shikojë nga afër kushtet dhe mënyrën se si trajtohet, por këtë nuk mund ta bëjë vetëm, pasi mund të përballet me situata të paparashikuara. Të gjithë profesionistët, të cilët janë në kontakt me fëmijët dhe punojnë me fëmijët, për çdo rast situate dhune, abuzimi, duhet patjetër që të vendosin ndjeni, pra qoftë policinë apo punojësit për mbrojtjen e fëmijëve të cilët janë në njësitë vendore. Gabimi që bëjnë drejtuesit në shkolla është se përpiqen ta zgjidhin vetë konfliktin, por në të vërtetë nuk kanë aftësitë për ta bërë këtë. Çdo situatë mund të percipitojë dhe të shkojë në dhunë. Për këtë arsye gjithë zinxhiri bashkëpunon dhe vepron i sinkronizuar. Rastet nuk zgjidhen nga shkolla, pa u njoftuar gjithë sistemi, aq më tepër kur kemi të bëjmë me raste të një niveli të lartë të rrezikut. Një ndër detyrat më të rëndësishme të psikologut të shkollës është pasja një kalendari vjetor nëpërmjet të cilit të bëj aktivitete sensibilizuese dhe ndërgjegjësuese se si mund të menaxhohen emocionet agresive, sjellje agresive, emocionet e zemërimit,
pa shpërthyer në konflikte të dhunshme midis bashkëmoshatarëve. Ligji i ri për arsimin i ka dhënë shumë të drejta fëmijëve. Ka zhveshur dhe ka hequr nga forca rolin e mësuesit. Vlerësimi i thelluar është një domosdoshmëri për secilin rast kur ka konflikte në shkollë, qoftë edhe kur bëhet fjalë për bullizmin. Situata mund të agravojë dhe të çojë në përplasje fizike. Për të gjitha këto, janë të përcaktuara se si duhet vepruar me udhëzimin e ministrisë. Me sa duket, në konfliktin e Martinit që përfundoi në tragjedi, udhëzimi nuk është zbatuar. Psikologu nuk punon në rrafsh të gjërë social. Psikologu punon face to face apo ballë për ballë me individin apo me grupe të vogla pune të ndërtuara. Dhe nëse një psikolog është i angazhuar për të punuar me një grup të madh njerëzish, po themi 2000 nxënës, pa diskutim që këtu ka sfida, vështirësi dhe detyrat funksionale të psikologut shkollor është e pamundur për të përmbushur në rrethana të tilla. Por çfarë ndodhi në realitet? Raporti fundit i Agjencisë Shtetërore për të Drejtat dhe Mbrojtjen e Fëmijëve përmban të dhënat e vitit 2023. Në këtë dokument shkruhet se punojësi për mbrojtjen e fëmijës ka menaxhuar në total 2163 raste, nga të cilat 1027 janë raste të reja. Edhe në këto të dhëna kuptojmë se mosha kur ndodhin më shumë konflikte është 13 deri në 15 vjeç. Vlen të theksohet se nëse analizojmë më tej këto të dhëna për të kuptuar se cili institucioni ka referuar, në vendin e parë qëndron Policia e Shtetit me 267 raste, ndërsa strukturat e Ministrisë së Arsimit kanë referuar 136 raste në tërësi. Pra nëse i referohemi këtij raporti, do të arrijmë në përfundim se në shkollat e arsimit parauniversitar, konfliktet mes nxënësve janë të pakta, por ngjarjet tek shkolla Fanoli tregoi se një pjesë e madhe e episodeve të dhunës nuk raportohen fare. Nuk kemi një institucion ku adoleshentët të adresojnë frikrat e tyre, të adresojnë nëse ndjehen të kërcënuar, të adresojnë nëse ndjehen të bullizuar, të adresojnë nëse dikush kërcënon se do t'i vras aty jashtë kur të dalin te dera e shkollës. Pas kësaj ngjarje, institucionet tona dhanë versione të ndryshme. Edhe këtë herë, informacionet e para për konflikt në rrjetet sociale fokusuan vëmendjen tek pasojat e këtyre platformave. Këtë e përforcoi edhe kryeministri Edi Rama, që çeli një debat për mbylljen e rrjeteve që nxisin dhunë. Në fakt, ngjarja e vitit 2023 në Gramsh, u vra një fëmijë 15 vjeçar me thik, zbuloi konfliktin në rrjetet sociale që kishte paraprirë. Edhe mjaft raste të tjera kanë nisur aty, por nëse nuk funksionojnë allkat e përmendura më sipër, këto masa nuk mund të jenë aq përcaktuese. Dhuna tek adoleshentët është një çështje shumë komplekse, e cila lind me nevoja të papërmbushura brenda mjedisit familjar, kalon pasaj duke u përshkallëzuar në një mjedis që ushqen dhe promovon sjelljen e dhunshme. Nëse i referohemi rrjeteve sociale, mos harrojmë që ne kemi normalizuar si shoqëri sjelljen e dhunës si një instrument të zakonshëm për të zgjidhur konfliktet. Ekspertët pranojnë se ka urrëtie në rrjetet sociale, një betejë mes të rinjve për të qenë më i pëlqyer dhe komentuar, por në vetvete, mbyllja e tyre konsiderohet si një masë dëshpëruese. Ndonjëherë ka masa dëshpëruese, pra diskutimet sigurisht janë shumë të thella në lidhur me nëse ne do mbyllim TikTokun, mund të ketë një platformë tjetër sociale e cila do bëjë të njëjtën gjë. Për njohësit e mirë të internetit, ajo çka ndodh në rrjetet sociale është e njëjta panoramë që shohim në çdo lagje në qytetet e vendit. Pra ka njerëz që fyejnë, nxisin dhunë e konflikte. Rrjetet sociale janë thjesht një mjet komunikimi. Sot dominon një prej tyre, por nesër mund të jetë një tjetër. TikTok është thjesht një mjet komunikimi dhe kaq është fund fare. Nesër do jetë një aplikacion tjetër, nesër do përdoret Robloxi, duke qenë që në presin të vinë një gjenerat tjetër që përdor Robloxi më shumë, çdo përdoret TikToku dhe nuk mund të themi që është mjeti, është faji mjetit. Në Shqipëri ka rreth 850.000 përdorues të TikTok, 30% të cilëve janë të grup moshës 13 deri në 26 vjeç. Ajo që është shqetësuese është koha që shpenzojnë në rrjetet sociale, e cila është mesatarisht 6 orë në ditë. Kjo kohë konsiderohet e lartë nga ekspertët. TikTok bën diferencën për shkak se brenda një kohe të shkurtër mund të shikohen shumë video që nuk është e mundur në rrjetet e tjera sociale.
Në Shqipëri janë gati mbi 850.000 përdorues në TikTok. Mbi 30% e këtyre janë Generation Z, që do të thënë janë nga mosha 13 vjeç, se mosha e lejuar në TikTok është 13 vjeç, mund të ketë edhe në 9, po nëse e vendos si e në 18 vjeç, aplikacioni nuk të hapet. Kur flasim për nxitjen e dhunës për përdoruesit dhe jo vetëm, është e qartë se interneti kërkon gjithmonë personazhe për t'u rryer. Fryma e urrëties, edhe Facebook Meta është akuzuar shumë herë për frymën e urrëties që ishte në social media, sepse ajo gjeneronte më shumë engagement, më shumë share, më shumë konflikte. Në moment që një gjë krijon konflikt, njerëzit komentojnë me njëri tjetrin, bëjnë share, bëjnë engagement. Vëmendja përqendrohet tek familja, e cila ka një përgjegjësi të madhe në menaxhimin dhe mbështetjen e vazhdueshëm të fëmijëve. Punonjësi social evidenton faktin se ne si shoqëri jemi të prirur drejt dënimit dhe jo mbështetjes së përkushtimit ndaj fëmijës në çdo situatë. Fatkeqësisht Shqipëri shpesh herë fëmijët nga situatat dhe problemet që mund të ndeshin në aktivitetet e tyre të përditshme e kanë shumë problem t'ia thënë prindërve, sepse kanë frikën se mund të dëshkohen. Së pari prindrit janë asent, punojnë me orë të tëra për të përballuar jetesën e tyre dhe praktikisht fëmijët rriten vetëm dhe figurën e prindit sot e zvendçon një mjet teknologjik. Zgjidhja ideale do të ishte ofrimi i më shumë shërbimeve dhe përcaktimi i rregullave që garantojnë kontent të sigurt për përdoruesit në vendin tonë. Sa ju takon shërbimeve sociale, kërkohet të ketë një pikë në secilën shkollë. Por idealeve është që të ketë punonjës social dhe psikolog të stacionuar në secilën shkollë, sepse kuptohet janë dy profesione të cilat janë të lidhura shumë njëra me tjetrën, por që kompetencat i kanë komplet të ndara. Në mungesë të këtij institucioni ku do përplasen këta fëmijë? Tek prindrit që nuk kanë kohë, tek prindrit që janë dëshkues, tek shoqëria që nuk i kupton, te institucioni i edukimit i cili nuk e ka këtë mekanizmin e adresimit të këtyre çështjeve. Prandaj unë them që ne po rrisim adoleshentë të vetmuar, të cilët e gjejnë sjelljen e dhunshme si një mekanizëm mbrojtës. Zhvillimi i shoqërisë dhe prirja për të qenë sa më individualist ka dëmtuar jo vetëm familjen, por edhe shoqërinë në tërësi. Ne shohim dhunën si një problem për të cilin duhet të shqetësohen vetëm palët e përfshira, por që është larg nesh. Në këtë mënyrë, ne nuk reagojmë, por heshtim. Me heshtjen tonë mbështesim dhunuesit që të vazhdojnë në sjellje të njëjta dhe fëmijëve ju heqim mundësinë për të folur me ne. Tragjedia tek shkolla Fanoli detyroi të gjitha instancat të reagojnë dhe të paralajmërojnë masa të reja për siguri në shkolla. Në fakt, në dokumentarin Vrasja e së ardhmes, realizuar në vitin 2023 për tragjedinë në Gramsh, u vra me thik 15 vjeçari Fation Bici, konstatoheshin të njëjtat problemet të sistemit. Edhe në atë kohë, reagimet ishin të shumta, por ajo ngjarje shërbeu vetëm si paralajmërim për tragjedinë e radhës. Asgjë nuk ndryshoi nëpër shkolla. Pas vrasjes së Martinit, 14 vjeç, kryeministri Rama prezantoi një tjetër nismë për krijimin e një sistemi digjital të monitorimit të çdo shkolle dhe çdo klase me kamera inteligjente. Pas batimit të saj, çdo prind do të ketë mundësi të shikojë fëmijën e tij gjatë procesit mësimor dhe në të gjithë territorin e shkollës, sa herë që duan të verifikojnë ecurinë apo problematikat e fëmijëve gjatë kohës së qëndrimit në shkollë. Kjo ide është bërë publike që në nisje të vitit të ri shkollor dhe u risol në vëmendje pas ngjarjes tragjike. Ndoshta është edhe momenti që shteti shqiptar të krijojë një ministri inovacioni, sa akoma nuk kemi një ministri inovacioni që të kontrollojë Digital Act. Tragjedia e Martinit nuk mund dhe nuk duhet të shërbejë si ngjarje e radhës, e cila harrohet pas 3 ditësh. Fatkeqësisht, ajo është një ngjarje e përsëritur dhe e paralajmëruar pas vrasjes së Fationit 14 vjeçar në Gramsh në të njëjtën mënyrë. Aso kohë debati u shua shpejt, sensibilizimi publik u shua dhe masat për sigurinë u harruan. Kambanat e alarmit nuk duhen shuar, që në të ardhmen të shmangim ngjarje të tilla të paralajmëruara.